Qështje? A jemi shumë. E mirë, qështje? Mirë, a munte? Ka dalë, qështje? A dojt një mu. Amin, qështë po kalen? Mirë, mirë. Masi shpijare e, unë u këzëva. Parë. Kjo, po këtë, të ma shumë këtë. Qështje? Hadë him shpëtre. Hadë. Hadë. Ja, ne janë prin Halili për para. Prin batalet. Kilta ti kohaj, ko tjirë të taj. A e shio ti ko tjirë të taj. Se janë prin për para, minë janë. Shile ti. Ja. Ke prej ke që hinë ti. Kini me hinë asë një, unë njerë pa një batalet. Unë po kam qef kjo me qirë. Ja, unë kam qef, ti me qirë. Unë kam qef ti me qirë. Ja, pëse zonë, për kemi ashore. Ti me qirë. A kimi në zonë. Ku anë tonë? Çelë. Ah, bismillahirrahmanirrahim. Bri, bri. Kamera, hadi bismillah. Hadi. Maşallah. Shpiare. Shpiare, po, alloj për di. Me papuqët e reja, ha? Allah është për blipa të e vëtër. Amen, amen. Osman, Hoj. Qësh për do këtë? Mirë, shumë mirë. A ty një Allah është për blipë që i kanon këtë i botin e vetë. Allah është për blipë, një cen këtë i kanon. Njerë, dytë, katra, Allah është për blipë, përbi i knashtu. I knashtu. Përbë! Allah është për blipë ta. Qësh për do këtë? Allah i trujtë. Amen. Mire ham drilla për Zotit. Allah Zotë. Limoj u vojtët për një jame, limoj lovët për një guhe, limoj për posani këso të shumë, i sholar në 100 vjetër nëme. Hej, Allah është për blift një, Allah është për blift, për ke që ka në kontributin, Allah është për blift. Shumë Allah është për blift. Që pa të emrin? Remzije dhe. Remzije? Nuk ni. Që shë shpia? O mirë. Pa. Ku ki me fjeti, ku? Qe hajde? Qe e ka zbirë nuk ma se, qe? Gjene? Mashallah, shumë mirë! Nuk ni. Nuk e di gjënë pjallën. Nuk e di gjënë. Po... Ju dy amë e, ha? Po... Gjene. Osman Dejma ju bom me shtëpi të re, këtu e në pamjet e vizitës në të parë. Vizitën e tonë të pare jemi konë me Bekim Jasharin, ka qenë kërkesa ty në Amor, me pa dhe Bekimin, këtë e në pamjet. O, Zotë një Halili! Qështë e? Në ke orda, ha, dhe brajtë kuft! A e mirë e ti Bekim Jashori! Qështë e? Mirë, ti e Bekim Jashori! Për hajë ko Bajrami! Për hajë dhe juve! Mi se gjëtëm! Që bëtë bëtë këtë majë mirë? Mirë përëndërit, jo. Qështë në e një mirë? Jam i gëzune, satë ku ka orë Bekim Jashori, baba i dushmore ka bëbën. Jam i gëzune, jam, ku ka orë të. Jam i gëzune. A në zotë, u zotë. A da në mësafira jo? Po, mërë qështë jo. Që në dhe jo? Hajde. Qështë je? Mirë. Ku ke orë ti, unë si më koni knashtë. Zemra në dajmë ka knashtë. Edhe me ata që i ka një futut, jam i knashtë me tëtë, që ka një futut. Me adem me shumë jam i knashtë, si ka shtu ga një dhe vetë kusë. Jam i knashtë me ata, jam i knashtë jam. Edhe me ty jam i knashtë që ka rovlabi dëshmurë, ngushlimi për të për tëtë. Ngushlimi për tëtë për familjen tëne. Këmë një aloj se bëbë të bëbë, këmë një qike që qitë
jetima të balkonit se në metë. Po unë ja kom njën... E kom po, për kemi jashorin të lepa të tamë. Kjo e boba jetima, po. Kretë ju kom po unë. Që që ke jamërin? Osman të imaj. Sa antarin e Osman? Motra është edhe gruja. Tre antar? Po. E motra ku është? Motra ka dojtë, dhejtë motën për e zajtë. Nuk një nuk hore, jo. Asë full, asë nëjnë? Jo. E që shpë jetën? Valoj be uj, ka hinë ketë pësit, bje një burë për një ujë mërën në kejtë. Katastrofe ka. Ati ujë, ketë ka utëm i ka prishë, që to më kalon një një mitë vënaj detë. Po e kina, e ke po shpijet e shpijet të të, po uj puna e ndime në verë. Kun? Këtë e kina. Ndime në verë uj, ketë ka uj që ti ka prish, ku ka hi uj. Nishti më mërë këtë për të mjetin. Pesim. Era e vje, era, shumë i vje era atë, sun heqë. Era mëve. Na ke përmen me një video mua dhe Bekimin. Unë e këmë përmenë për kemi ashojnë se kanon, anë tatë porë kanon, këti mundi matë marë kanon. Ja, që do më stënajnë se këtyra dhe mi ashojnë do këmë. Unë e prapë këmë me orë, anë petë mundu, prapë këmë me orë. Prapë të kulla ti këmë me orë, prapë se ne ka zishtë tyra dhe mi ashojnë. Prapë këmë me orë, anë petë. Kom me orë. Prapë kom me orë. Edhe ndeshtë a prapë kom me orë ati. Ati. Osman e këna orë më të njësë një shpi të rejë të mien. Për hajë. A do është për bliftën që i ka orë edhe kjo? Unë o prejka ku ka orë kjo. Gjalli Hamzës. Bobë luftorë, migjën këta ta i ka po dëshmuri, ko? Zuti që vëgjën e të. Allah ishë përblejtë. Kusë më në për neve, Allah i rujtë, që rujtë zotët minë, familën e krejtë. E dhe i kusë e rinja që i po vete. Po bohën me shpi. Po. Kisë më e. Ja, ma janë të më nështë. Ama kur da më nisë? Ka më nisë që t'javë kësë me. Allah ju është përblifta. Allah Pamjet po flasin, shpia ka më të bo, me kejtë senet e reja mërëna. Faleminderit. Leje, praj, zyrësht. Faleminderit. Allah e një mërët. Kjo është gëzimi kësaj dite, bëmire zoti, kur mos ju humë neve, shihme në gëzimin e familjes tjetër, bekem faleminderit shumë, zotit rujt, ke gjithë kukë e armë neve. Unë e faleminderit bekimi që ka ordhën, zotit për bleft, halin ka strotit, e keta shukët. Ku shukon? Aj, kushtu e. Ke shukët e më të, ke shukët. I falim dëraj. Ke shukët. E falim dëraj kreatorin Basim Bekim. Allah e shpërblev që orë këtu, me në vizitu me Basim Halil. Allah e kënosh me vlasin e vetë. Qeta pa të kalëzaj, kom i mos pjetër e qëta. Okej. Edhe qëto. Edhe qëto. Allah e shpërblev të hodjë. Unë po një nësër jash zakonështë. I emocionumë, tam drejtë, kom thonë që ma shumë emocione se vizitat që kena bunë në për komunën tu, s'ka me posë, po është emocioni veçanë, se falenderoj që më ke këtu me orë, se të bashkë këtu, pas informatorë që i ke marë për këtë familje, ba mirësë,
Zote, mësiu hupkor, e kam thonë ma heret për përseres prap. Mosunalni duke e ndihmu shoqatën e tima të Balkanit në kryme hoqën tun, laun tun, dashtun, Alin Kastratin, bashku me stafin e ti, sepse janë të kry ju punë, po një mision, mision një shajtë. Ne përmisimin e kushteve, tjetesis, vëllezërve dhe motra tonë. Nuk po muj gjoj fjallë, më u shprej aq sa duhet dhe qësa e meritën. O Alin Kastrat. E sot, ndryshim i madhë, shpi, treg, zim i madhë, po i lajmë në shtëpi. Ba mire, zote, kur mos ju humbë listat e donatorve i gjeni kur bëhet publik e rasti kësaj familje. Zote, kur mos ju humbë. I falem diraj, amin më ta! Pikin e shorës, falem njerë për tina, falem njerë për bëbës halit ka sotë të aloj arrujtë, vojësin, aloj ish përblim, ke e kushë më nuk kur ka dhonë që të pore, aloj ish përblim. Aloj ish përblim.